Lëvizja vetëvendosje e cila pas zgjedhjeve të nënshkurtit nuk po I bën numrat as për ta kaluar raportin për verifikimin e mandateve në kuvend, duket se po kërkon sërish ta çojë Kosovën në zgjedhje. Pas Mimoza Kusari Lilës edhe partneri tjetër I kësaj partie, bashkëkryetari I Partisë Guxo, Faton Peci, ka thënë se nuk duhet të hidhet poshtë kjo mundësi. Opsioni tjetër që unë mendoj që është real dhe që mundet me ndodh, që mundet me qenë në dobi të Kosovës dhe atyre që mohojnë vullnetin, me që PDK-ja ka dalë me propozime, kryetari ka deklaruar që 15 qershori mund të jetë ditë e përshtatshme për zgjedhjet e reja. Unë mendoj që nuk është propozim I keq, nuk po them që e përkrahi, por nuk mendoj që duhet me hedh poshtë, u shpreh ai. Sipas Faton Pecit, ky nuk është kalkulim politik, nuk është kalkulim, ne nuk jemi për të shkaktuar shkelje ligjore dhe kushtetuese. Sa kaq kryetari I Alternativës, Mimoza Kusari Lila, ka thënë brenda pak minutash në konferencë pas daljes nga kuvendi se vendi mund të shkojë në zgjedhjet e reja. Kusari Lila fillimisht ka thënë se nëse nuk ka zgjidhje duhet të koordinohen dhe të flitet për zgjedhjet e reja. Të njëjtën fjali ajo e përmendi edhe në fund të konferencës së saj për media. Është për keqardhje situata dhe rrethanat në të cilat është vendosur organi më I lartë I shtetit, organi legjislativ Kuvendi I Republikës së Kosovës. Ajo çfarë duhet të ishte një proces I thjeshtë I votimit, më shumë teknik se sa politik, me të cilin të gjithë deputetët e Republikës, të cilit kanë marrë mandatin nga qytetarët e Republikës, e konfirmojnë vullnetin e tyre për aktivitetin e tyre si deputet me një votim, e kanë vendosur në një rafsh politik dhe kanë shprehur në një farforme jo vetëm pabesinë e tyre për ato mandate, por gjithashtu edhe mos pranimin e rezultateve. Zgjedhjet kanë qenë me një rezultat të qartë, si në vitin 2021, si në vitin 2025, lëvizja vetëvendosje me partnerët e vet ka dalë partia e parë, fituese dhe natyrisht që veprimin e tyre politik kanë mundur ta vazhdojnë me votimin apo mos votimin e kryetarit të kuvendit dhe organeve të kuvendit. Por jo e vendosën në një rafsh në të cilin treguan se nuk janë pajtuar as me rezultatin më herët e as me rezultatin tani dhe me çdo kush duhet të shërbejnë ose duhet të jenë në funksion të bllokimit të shtetit. Nuk ka asnjë logjik tjetër përveç se bllokimi I institucionit më të lartë për të proceduar pastaj me formimin e institucioneve se sa mos marrja pjesë ose votimi kundër marrjes së mandateve të tyre. Nuk ishte ky votim ose propozimi I qeverisë, nuk ishte ky votim ose propozimi I partisë së parë në zgjedhje. Kjo është një procedurë e thjeshtë e cila asnjëherë më parë nuk është kontestuar ose nuk është bllokuar në formën se si është bërë tani. Kjo vetëm e tregon se ju kanë shterë të gjitha format kreative të opozitarizmit që asnjëherë nuk I kanë pasur dhe nuk po mund t'i gjejnë dhe tashmë vendosin veç të bëjnë një blokadë të thjeshtë të shtetit apo institucionit. Si dhe më lejoni gjithashtu që drejt për drejt t'i përgjigjem zonjes Time Kadria që ishte këtu para nesh në raport me përgjegjësitë e kryeministrit. Ta lexojnë mëre, ta konsultojnë ligjin, është shumë I qartë ligji mbi qeverinë, I cili tregon kompetencat. Qeveria në detyrë nuk mund të emëroj ose të inicoj emrime në pozita të larta, vetëm në rastet ku ato pozita duhet të konfirmohen në kuvend ose duhet të konfirmohen nga presidentja. Që është kjo padituri sistematike, që janë këto gabime të vazhdueshme me cilat synohet të kontestohet çdo gjë, me një fakt banal, pse shkon kryeministri apo ministrat në zyrë. Cila është krenaria të zbrazën zyret dhe të mos jenë këta në funksion. Të vazhdojnë, veprimin politik e kanë. Me njëherë pas betimit, futet në votim kryetari I kuvendit dhe pastaj kryesia kuvendit dhe pastaj qeveria. Aty shihet vullneti I tyre për të mbështetur apo për të mos mbështetur. Në situatën si po vazhdon, sinqerisht, ne nëse vazhdon në këtë mënyrë, atëherë duhet gradualisht të konsumojmë kohën dhe në momentin kur e shohim që s'ka zgjidhje tjetër, të drejtohemi prap subjekteve, të themi të ulemi atëherë në tryezë të diskutojmë për zgjidhje tjera. Se nëse kjo është bazike që ju si merrni mandatet ose të lëshojnë rrugë atë të tjerëve që janë në listë pas tyre.